Teuta fitoi me Kastriotin në ndeshjen mbyllëse të javës së 16 të sezonit, por durrsakët janë ende në zonën e rënies nga kategoria. Ndaj Kastriotit nuk ishte lehtë për djemtë detit, që gjetën golin vetëm në minutën e 45 me Vilën. Në pjesën e dytë skuadra e Edi Martinit zbatoi mirë detyrat mbrojtëse, por duke mos lënë pas dore sulmin, Oshafi shënoi golin e dytë në të 65-tin. Më herët në sfidën mes Eknatias dhe Erzenit nuk pati fitues, teksa dy skuadrat barazuan 1-1. Pjesa e parë përfundoi pa gola, në të dytën Jackson kaloi Egnatia në avantazh me 11 metrësh. Vetëm 3 minuta më pas erdhi i barazimi kur Sadiki ndërshkoi vendasit me një gjuajtje me kokë. Jackson shënoi sërish, por video arbitri anuloi golin pasi më parë ishte shkaktuar një faull. Një gol u anulua edhe për Erzenin për pozicion jashtë loje. Egnatia ngjitet në vendin e 3 me 25 pikë, po ai sa Vllaznia, ndërsa Erzeni qëndron në vendin e 5 me 23 pikë.